Rritja e pagës minimale në rang kombëtar nga 1 prilli duket se ka dhënë ndikim të menjëhershëm në rritjen e të ardhurave në arkën e shtetit. Referuar të dhënave zyrtare nga Ministria e Financave të analizuara nga Skan TV, rezulton se nga tatimi mbi të ardhurat personale ku përfshihen edhe pagat, janë arkëtuar 18.1 miliard lek apo rreth 160 milion euro. Nëse do ta krahasoni me të njëjtën periudhë të një viti më parë, rezulton se janë mbledhur 3.4 miliard lek ose 23.5% më shumë se 4 mujori 2023. Ndërkohë të ardhurat kanë tej kaluar edhe planin me 1.5 miliard lek ose 2.9% më shumë. Po ashtu, nëse do të analizojmë periudhat janar-prill në 5 vitet e fundit, vihet re se rritjet e herpashershme të pagave minimale kanë dhënë efekt pozitiv, pasi 2023-shin banë rekord sa i takon të ardhurave të akumuluara. Por edhe nëse do të krahasojmë të ardhurat e mbledhura në muajin prill përgjatë këtyre viteve, rezulton se në prill të 2023-shit është shifra më e lartë, e cila arrin në 4.9 miliard lek, nga 4 miliard lek në prill të 2022-shit, apo 3.6 miliard lek në 2021-shin. Në zërin e tatimit mbi të ardhurat personale, kontributin më të madh jep tatimi mbi pagat e punonjësve në sektorin privat dhe publik, ndjekur nga tatimi i paguar nga shitja e pasurive të paluajtshme, i cili është në nivelin 15%, si dhe tatimi mbi qirat. Po ashtu një hapësirë të konsiderueshme zë tatimi mbi të ardhurat nga dividendët, si dhe tatimi mbi të ardhurat nga interesat. Tatimi mbi të ardhurat personale është zëri i dytë më me ndikim në buxhetin vjetor të shtetit pas TVSH-s dhe përbën afro 26.7% të totalit të ardhurave tatimore. Nga 1 prilli paga minimale zyrtare u vendos në nivelin 40.000 lek në muaj.